Një grua ka me burrin për plot 14 vite martesë, thot me maltretojnë fizikisht dhe psikikisht edhe burri edhe familjarët e tij. Nga problemet që përmend është problemi më madhor se kur kjo e fal namazin pengohet, jo vetëm pengohet, por fyhet dhe maltretohet në aspekte të ndryshme dhe madje dinjiteti i saj preket me fjalë më poshtruese, pra duke i thënë e pamoralshme e gjëra të ngjashme. Dhe jo vetëm kaq, fëmijët thot nuk mi lejojnë të shkojnë në xhami dhe kjo është një problem tjetër shtesë. Dhuna psiqike dhe dhuna fizike që e përjeton nuk ja kanë borxh ta themin këtë formë, ose kjo nuk ja ka borxh atyre që ta durojnë. Nuk ka nevojë që të shkojë kjo në këtë mënyrë, pra të kalohet puna për vite e vite, të grumbullohet problemi në mënyra prej më të ndryshmeve dhe pastaj të kalon plot këto 14 vite e të shpalosen probleme të vjetra. Pra përmendet çështja e fesë, përmendet çështja e tarikatit thjesht. Ne nuk kemi arsye të pretendojmë se pse ai i shërben tyrbes ose shkojnë me tyrbe ose të ngjashme. Kjo është përcaktim sikur i shumë njerëzve që kanë besime të ndryshme. Natyrisht, me këtë nuk dëshirojmë të themi se jemi të kënaqur me çdo besim. Fundja, kënaqësia me besim nuk është çështje që ne e bëjmë për apetitet tona personale, por ajo është mandat që i takon vetëm dikujt. Është vetëm një qenie që mund të konsideroj njerëzit me besim të pastër, të pranuar apo ndryshe. Për këtë arsye ne përcaktohemi dhe e promovojmë besimin islam, jo pse jam musliman sepse kam mund të mos jem musliman, jo pse i takoj kësaj familje apo asaj familje, por për faktin se besimi islam është besimit që e ka certifikuar dhe pranuar Allahu Gjelle Gjelaluhu. Inna dine inda Allahil Islam, pa dyshim se fe e pranuar e vetme është islami. Andaj, pa u ndalë të ky realitet se është mirë apo nuk është mirë, kjo nuk është çështje e jona që ti ndërhyjmë pastaj personalisht dikuj. Dhe ju nëse keni bërë gabim dhe keni tejkaluar këtë aspekt se ju i takoni sektit syni, ndërkaq ata mund të jenë ndonjë sekt po i them syni, pra i takoni drejtimit syni, ata ndonjë sekti tjetër. Këtë problem ju e keni pasur para 14 viteve dhe është dashur pas 14 ditëve ta shqyrtoni. Jo pas 14 viteve. Nuk është dashur të priten as 14 javë. Madje nuk është dashur që kjo çështje të mbetet pa u pyet se ku po martohesh dhe çfarë orientimi fetar kanë. Por po i besoj kësaj se ndoshta në fillim as ti nuk e qenë as fetare dhe ndoshta nuk kanë çuar pesh këto çështje ose kanë qenë, shpesh kemi familje të tilla që bindjet e tyre edhe i mbajnë sekrete të fshehta dhe tek njeri kur shkon dhe jeton me ta mund të zbulojë se ata kanë ndonjë orientim të caktuar fetar ndryshe nga ai që mund ta kenë të tjerët. Sido që të jetë, ju keni kaluar tash tek shtëpia e babait dhe nuk keni shkuar që disa ditë pra tek bashkëshorti juaj dhe tash doni të bëni ndarjen, unë sikur ceka dhe më herët, ndarjen në këtë rast ju e konstatoni në bazë të asaj që e shehni, sepse unë nuk dëgjova anën e burrit të thotë se janë të vërteta apo të pavërteta. Pse mund të jenë familjarët e tij të ndonjë drejtimi, s'do të thotë që është edhe burri. Pse dikush mund të flet fjalë të rënda kur ti falesh, nuk do të thotë se është kështu edhe burri, por megjithatë ti u ankove se edhe nga ai ke probleme, madje edhe dhunë fizike. Sido që të jetë nuk jetohet në këtë formë, natyrisht nuk është dashur të jetosh as më herët në këtë formë, por për t'ja
për ta rrumbullakuar këtë punë, pavarësisht se ai ka thënë unë nuk vi në gjykat apo tjetër, nëse ai është i pajtimit që t'ju shkurorizoj pra të jeni të ndarë nga ai, ju megjithatë duhet të gjeni një model të ndarjes. Qoftë të dërgoni burra, ani pse ai në telefon mund të thotë ashtu apo ashtu, por ju duhet të kërkoni që kjo çështje të përfundohet, ta quaj ajo miqësi, nëse keni vendosur të dy palët, të mbyllet, të konsiderohet ndarje e plot, dhe nëse kjo ndarje është e pajtimit dy anshëm, në rregull. Nëse është e pajtimit një anshëm, atëherë ju pavarësisht pse ai thot nuk vi te gjykata atij do t'i bëj ftesë një herë, dy herë, të tretën herë do të vendos papraninë e tij dhe ju mund të merrni statusin e të shkurorzuarës edhe në atë rast.